Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi takon Allahut Dhul Gjelal. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër, puna e haxhit është shumë punë e madhe dhe kena shumë shka me kallxu, po inshallah mrena që me minutave kallxojna diçka. Mas pariherë para se me fillu e dersin, po du me përmend një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot men lem yashkurin nase lem yashkurillah. Çaj njeri i cili nuk di mi thon falenderit njerëzve, s'di mi thon falenderit as Allahut Dhul Gjelal. A e kuptut hadithin? Dhe thot du të mi thon falenderit njerëzve. Për këtë arsye pra unë po ju tham juve shumë falenderit në emën tem, edhe në emën Molla Rafetit, shka keni gjetë kohë, keni ardhë, këtu në gjami për me nangu e neve sante, shka kena me full. Allahu ju shpërbleft, inshallah. Dine se këtë vakt shka jeni duke hargjue që të në gjami, është njësoj, sikur vakti i qatina njerit, i cili e ka morë pushkën, edhe ka dalë në front të vijën e parë për mirujt muslimat. Dhe thot njësoj e ki drejgjën. Inshallah, Allahu ju shpërbleft. Puna e dy që ka përdu me përmenën, ki dersin janë të njëzu me kamerë. Me siguri kanë mengua dhe një kush për jashta, neve këto. Ama e shka e ngonë për jashta dersin, nuk e ka se vapin njësoj së kur ti shka e të ngu këtu në gjami. A e kemi qartë. Dhe thot, a i përfiton për këti dersit, ama ti e ki se vapin pak matë madhë. Pse? A e keni pa dhe thot, këto tri që ka po më kanë sot telefona. Kur shkon dikun hena, pëtën s'pari herë shka i thot? Ha? Zenullah, shka i thot? Bërë ma pasfordin. Ha? Ta shkuj pasfordin që masë ne t'hinje taj rreti. Ama, kur hen të telefoni, apo ta e wifi-a jote, ja qëtë ati një vi, 2 vija, 3 vija. Ha, qështu? E qaj shka i ka 3 vija, dhe më thonë ashtë nga atina shka i jep valt, rotere, shka i thëllë. Ama qaj shka i ka 2 vija ose 1 vi, a pëtën dhe thotë ko ka largë roteret. Edhe ju, pra, shka e një qëtu në gjami, i një ajo vija e tretë, ma e forta. E ato shka e në të ngu e këtu, për aparatit, janë dështa vija e dytë ose vija e fundit. E, ta dini dhe thotë kimetin e ju. Mas pariherë, pra, mas i përdojna me full për haxhin, kër e falet akshamin. Qysh e falet akshamin? Se cili për njerëve shka thot, për bajnë jetë me falë, farzin e këti akshamin, për zëtë Allahit, ju lidha imamit, Allahu Ekber. Dhe thot e ban jetë, e kemi qartë. Edhe haxhi e ka një jetin e vetë. Dhe thot për e ban jetë ti, nuk të ban të haxhi kabul, dush me ban jetë. Shpesher të nanë popull, qarkullon një thonje, shka thojnë, po dhe autobuzi jem ka shku në haxh, dhe me këtë autobuzi, është bon haxhi. A bon të autobuzi haxhi? Nuk bon të. Pse nuk bon të haxhi autobuzi? Ka shku autobuzi në Arafat, e ka shku në Mina, ka shku e këtë ato venit e haxhit atje, apet nuk bon të haxhi autobuzi, pse s'ka një jetë autobuzi, hekër është. Ha? Ama qaj shka ka shku, shoferja ka shku me autobuzin ati, e ka bon jetë, e qaj bon të haxhi. Dhe thot duhet me pas parasysh një jetin mas për i herë. Për këta arsye pra, një jetin duhet me bon për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Pse? Sepse nësa Allahu Dhul Gjelal ta ka pranu e haxhin, s'ka shpërblim qëtër përveç se gjenetit. Inshallah Allahu Dhul Gjelal ja ka bo nasib gjenetin të gjithve atinve të cilët e kanë bo një jetë për me shku e në haxh. Qëtaj Haxhi Musa që kam tek si vjetë me shku e në haxh. Me dasht me shku si vjetë, s'munët me shku. Më vjen keq që Haxhi Musa po ashtë musht veni. Thojnë vallaj edhe për 2027 pala numësh me shku ajo si a mush edhe 2027, po për 2028 inshallah shkon haxh. E Sovjetin atë 2026, në matë nuk po mu i ka me shku, hënës mas 3 vjetëve me shku në haxh.
Ama qka? Ki njetin e ka bon për si vjetë. A i kemi qartë. Kita Allahu Dhul Gjelal është haji për si vjetit. A i kemi qartë. Dhe thot, për momentit, shka ti për një me e ke bon jetë me shku me vizitu shtëpinë Allahu Dhul Gjelal, ti je haji. Inshallah Allahu Dhul Gjelal na i ban jetë. Njetët tona kabul. Për këtë arsye pra është shumë me rëndësi njeti. Pse? Se dikush shkon në haqë edhe kthehet pi haqit nuk ka haji. Pse? Se ka bon jetë. Ose ka bon jetë për të një sen qeter. Me shku në haqë për me thonë njerëzit që është haji. Ose me shku në haqë për me kujtu njerëzit që është njeri mirë. Ose me shku në haqë, ku ta dijune për çfarë qëllimi ai ka bon njetin për me shku në haqë, për me shku me këshira lapta gjë, shka hajnë, shka pinë, shka ka ndërtu, shka ka ndreqë. Se ka bon ai njetin për Allah, po ka shku veç me këshira se shka po bëndë. Badja pse ka shku në qabe ki, pse? Se njetin nuk e ka për Allah. Dhe sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, innamal a'malu binniyat. Krejt punë të cilat ju i bani varën për njetit juj. A i kemi qartë. Dhe thot duhet me bo njetin tamam. Edhe ku ta bajsh njetin tamam, atëherë këtë të punë qera shka vinë, inshallah i ki tamam. Ama nëse njetit se ke bo tamam, atë qera të me bo këtë mirë, e kje batil, nuk e kje tamam. Inshallah Allahu Dhul Gjelal na i pasran njetet tona. Shpesh herë e kalzojnë një qëfarë si humori, edhin, si do mas shka ona e gostivarit të gjë, i shkon një plaka, pëta, i shpos para i për me shku në haqë, pithojnë gjemë të vetë, shkobin haqë, jo dhe, së më kanë katë hala, edhin. Edhe i kish pas gjemë pak si problem gji, edhe a i me i vogli hip në qeremidja gjë, edhe viket, a gjë filan, kje penin një zonë, a gjë filan, kje apet penin, a gjë filan, edhe shdriti për shkollë. Kje tha, i mledhe gjemë, qëre për du me shku në haqë si vjetë, pëse më kanë fëkatë. Edhe shkujtën këta për me shku në haqë, shkojnë haqë kjo. Kur këthi për haqët, që ta i përdojnë me ma i gare me babët, thanë, o babë, ki vlavi tha ka hip, ka thonë, o a gjë filan. Po tha, pse ma heret nuk hipke, po si vjetë ka hip. Kush i ka qu me shku me hip ati? Dhe më thonë, dikush i ka qu ata, për me të fëkatë. Ama, mas pari herë kush tirë, Gjibrili a.s. Natën e 27 kadrit, na i thojna 27 e natë, nata madhe, kur ashtë e Allah e dilë mas mirti, po që 27 në natë, تتنزل فيها الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Zbret Gjibrili, edhe me laqet për se cilën qështje. Edhe për një qështje, për cilën për haqin. Edhe qatë dit, apo qatë natë, Gjibrili e vënën një shenjë të dera e haqis. E banë me dije se qiki domaqin, për që sa i shpije si vjetë ka me shku në haqë. Edhe ato shka i kanë bo planë si vjetë me shku në haqë, Gjibrili veç javë ka registruhe shpijat për me shku në haqë. Inshallah, Allahu Dhul Gjelali ka pranu. Dhe me thonë, një jeti për maj ka hlo ma heret pjanës a Allahut e pjanës me laqeve. E inshallah, Allahu i registron shpirtat të tonë me shku me vizitu shtëpijen e Allahut Dhul Gjelali. Pse? Se qabja është shpija e parë e vënume si përfaqet tokës për me madhnu Allahun Dhul Gjelali. Edhe historianë që ka folin për historinë e haqit, thujnë se i pari që ka bo haqin, kush është? Njëri parë, Ademi a.s. Masanena ka nërë këto pejgamber qertë, e masane ka ardhë Ibrahimi a.s. i cili e ka bo rindën timin e qabës. E masane ka ardhë pejgamberi a.s. e ka rindërtu, e ka ndreq. Ama i pari kush është? Ibrahimi a.s. A ka hadith që ka thot, krejt pejgambert e Allahut e kanë shkelën Mekën, e kanë bo haqë.
këtë pejgamberët e Allahut. E ti e shka Allahu dhul gjilal ta ka bon jetë me shku e mishkel që të venë dije se të hinë në grub me pejgamberët e Allahut. Inshallah Allahu dhul gjilal pranon prej teje një jetin. Shka e ke bon një jetë me shku e për në haqë. Masje e ke bon një jetë për hirë të Allahu dhul gjilal. Për hirë të Allahut, jo me bon për hirë të njerëzve, po për hirë të Allahut, atëherë qka dohet me pastru vetë vetin. Qysh pastrohet vetë veti? Vetë veti jëtë pastrohet duke lip halallëk. A ke pa dikush nuk ka shku hiç në haqë, njerëzit i thojnë haxhi. Pse i thojnë haxhi? Pa i ka bon ai punë të haxhijës. Hala para se me shku në haqë, i ka bon punë edhe njerëzit ja kanë gjitë emnin, janë gjesin emnin haxhi. Ama dikush shkon në haqë edhe kthehet pi haxhit, nuk i thojnë haxhi. Pse? Se si ka punë të haxhijës. E neve, inshallah, në ngjesin emnin hala para se me shku. Edhe bomi burrat mirë, hala para se me shku në haqë. Qysh duke lip halallëk njoni për qetit. Unë përdu me të regu një tregim këtu, shumë interesant. Një burë në mosh, ka shku ka bon pazar, edhe masi ka bon pazar, ka ardhen të katuni vetë. Edhe zatit gjallin e vetë ati, duke i rujt dhend, edhe si se cili përend të shka e dhimet fëmija, i thot, hajde, merë t'i kalin, shko ka shpia se une i rujt dhend të në aksham. Edhe ata e rokë, me dalë për jashta nevoja, hinë quba ati, me kryni nevoj. Ka përcen njani, e shetë që s'ka kuni qëfar që boni, fakti, këne pret një dele, që ashtu ti rrëdhë gjaki, e murë dele në kra dhe shkoj. A ki e rifi për shë? Edhe hiqë nuk boni zonë. Mas 30 vjetëve, që kishka e ka prej këtë delen, ju rritën djemët, hypin pasoni, edhe zakonisht të na që shka ka pasoni, e di që du të me shku në haqë. Pse se një prej kushteve për me shku në haqë, qka është limen isteta i lehi se bila, qaj shka ka mundësi me shku në haqë. E për me shku në haqë, dhe thot du të me pas malë, apo du të me pas pare. Edhe ki e bon një jetë me shku në haqë. Ama njëherë qka po donë me lipën halallëk. Qështu akon për para, qëta i kina dëllashit në hesabë. Ama për para, dikush, para se me shku në haqë, i ka hecë këtë farefisi në akrabajën, këshit, ka lip halallëk, a bon pas, ma zhe ka shku të Allahu dhul gjilal, për me shku mu bon pasët, në qabe. Edhe vjen të ki, plaki mo qëtaj, u bon. E i thot, komar thot me ta lip halallëkin se për du me shku në haqë. Edhe ki plaki i thot, ta këm bon halal, qatë ditë që ka më ke bon dami. Po mirë, qëfar damit pas nga bon pra, ma si ma ke bon halal. Po filan ditën tha, ma ke prej një dele. E kush të ka kalzu? Po vallaj, së më ka kalzu kërkush, po të këm pa në mesit e mi. Më ke pa mesit e tu edhe s'ke thonë, ku një laf, ku një sen? Po, s'kom thonë, ku një laf, ku një sen? Pse, për atë rësfje se e di që nuk ma ke prej pe i natit, po e ke prej se s'kanë pas fëmi që ka me hangër, e ke mor një dele, e ke qute shpia, pia atë dita këm bo halal. E tha, jam shëgje kryjës. Kuku për mu, kuku për mu, kuku për mu. Ti ko kështë me shku në haqë jone. Këshire njeri ka dhe njëherë, duhet me kuptu dhe një kanë pësa të të bon damë. Se ndoshta nuk ka të të bon damë, se ta koj nati, po e rifi ka nevoj. E mi a bon dikuj në halal. Halal para se me shku në haqë, ashtë pone ma dhe shumë. E sidomos qaj i cili dënë me shku në haqë, duhet njerë më pasru me njerëzit. Këtu, të shpia e vete, masane më njësë me shkue haqë. Dhe thot shka, duhet me u pasru me njerëzit, po masane më drejtue ka Mekja. Qetra, qka duhet me ditë? Kur shkojsh në haqë ati, ka do i badete. Qysh me vesh i hramin, qysh me thonë lebejk, Allahumme lebejk, kur me shku në Arafat, kur me shku në Mina, kur me shku në Muzdelife, tavafin qysh me nisën, sajnë qysh me bojën, cila në farë, cila në vajgjib. Këtë to janë do gjonat të cilat
Allahu Dhul Gjilal na I ka mësu. I shkon tha njoni, edhe tha deshke me ka përci rekën. Kur deshke me ka përci rekën, tha hyp këta I vigi ati, bismillah, një hap, dy hap, bike në ujë. Ertë njoni pa bismillah, heq ujë, dul ka qëtëron. Edhe ki pëtho, ka dalbe, unë nuk puta të bobi bismillah, së në po dal, ti hiq pa bismillah, shkove ka qëtëron. O, tha në kom bon bismillah të shpia. Edhe ti pra si haxhi, duhesh mu pregadit për të shpia. Jo kur shkojsh haxhe me lodhën udhëhecin, që du shka me thonë, që du shka me kalzu, që du shka me bon. Paj, s'ka vakti me të kalzu ati, se nuk I veç vetë, janë 50 veta. E se cilit mi kalzu, se shka du të me bon, tek du të me bon, lodhët ta e rifje dhe së një mërin. Ama ti duhesh me ditë piknu, që kur shkojsh të haxhe lezveti, du të me thonë, bismillah, Allahu Ekber. Piktu duhesh me ditë që kur dalsh të kodra e safës edhe mervës, duhesh piknuin në safa wal merve të min sha'airillah. Piktu, hala para se me shku, duhesh me ditë telbijen, se telbija është nijeti, lebejk Allahume lebejk. Duhesh me bon dhe thot nijeti. Hala piktu, para se më nis, duhesh me mësue këto gjana. Ama na nuk I mësojna këto, veç hypna në balon edhe shkojna gjema se kur shkojna, nuk e dina se shka po band me neve këta. E muslimani e ka për obligim mi studiu këto gjana hala para se me shku. Edhe këtë ligjëratën na shka na të bon këtu, nuk do me thonë që I na t'i kalzu këtë reglat e haxhit, po qka veç me bon një përkujtim. Ama qaj shka e ka bon një jetë me shku, dohet me gjitha një qita. Me shku me thonë, malla me të ushdo, malla me të ushdo, gjama për da një liber për haxhit. Ja, I ta gjanë, se plot libra janë bon gjuhën Shqipe për haxhit. Plot. Për para 30 vjetë dhe nështë s'ka pas libra, ma sot ka. A që është bon të haxhi, a që është bon të umre, a që është... Krejt, dhe thot janë spjegume. Ja sot, ja kur. Për këtë çështje pra, duhet me I studiu me nasik, I thujnë apëtën arabisht, apo shqip rritet e haxhit, hala para se më nis me shkue në haxh. Inshallah, Allahu Dhul Gjilal na I ban nasib. Që për me ditë se qëfar haxhi ka, a temetu, a kiran, a ifrad, qëka dhe me thonë temetu, qëka dhe me thonë ifradi, qëka dhe me thonë kirani, dush me ditë këto mësele. Hala para se me shku. Pastaj, mu pregadit, dhe thot, psikisht, me kryje mu pregadit se ti jetu shku në një vend të madhë shumë. Në një vend I cili veç mrena në bërë qabës janë 10 vene ku Allahu Dhul Gjilal ta pranon duajën. Ku të hish do thot në tavaf. Veç pse hestan për tavaf, Allah I ta pranon duajën. Kur ta pash haxhi lezvetin, veç pse thua Allahu Ekber ta pranon duajën. Me mujt me shku më ngjit te dera e qabës ati me nu durt. Shka të bëjsh dua Allahu Dhul Gjilal ta pranon. Ja kur të pish uj zemzemi, Allahu Dhul Gjilal ta pranon. Dhe thot, krejt ato venet ati janë dhe thot zgetha. Një namaz, veç me mujt me fal, ashtë sa 100.000 namaze. Vlerën e ka sa 100.000 namaze. Dhe thot ti sa I ke bon 50 vjet, 60 vjet, 70 vjet, shka e të shkush haxh, a dhe thot ti një namaz shka e fal, sukur mu pas falën 83 vjet. Qatë që e ka vlerën e madhe, shpia Allahu Dhul Gjilal. Inshallah Allahu Dhul Gjilal I pranon ato lutjet edhe duat të atinve haxhilerve shka kanë me shkue, edhe me vizitu shtëpinë Allahu Dhul Gjilal. E ketë këto, a I do të njëherë mishnit e truni vetë, te koka e vetë, se ku anë të shku. Nuk ka njësoj sukur me shku në Istanbul, ose në Dubai, ose Palma de Majorka, edhe sikur me shku në Qabe. Ka dalim, Pse pra, sa herë, se cilën vjetë, gazetarët folin, ja janë të shkue 1.000 veta për Kosovës, 2.000 veta janë të shkue për Maqedonijës, 3.000 veta janë të shkue për Shqipnijës, që ka që kanë me hargjitën, me pas shtina që ka që pari kishme ndrejt, që ka spitali, që ka shkolla, që ka sene, kur kusht nuk e banë muhabet, se sa pare I hargjesin shqiptarët kër shkojnë në deti. A din se ka shqiptarë shka shkojnë në deti në Dubai, ja shkojnë
ku e di unë ku shkohet apo ton, i cili harxhon ndoshta për një pushim 20.000, 30.000 euro. Ato si përmend kurrësh. Pse? Se shejtani alehi la'ne nuk mirët me ata të cilët janë haram, po mirët me ata të cilët janë halal. Ti luj gjithë ditën kock, asnjëherë nuk vjen shejtani me ti dallashit numrat, ha? Ai ke pa ato shkalojnë domina. Këtë përmend shkidin se sa gur janë, sa kanë rati poshtë, sa kanë hipur nalt. Pse shejtani nuk shkon atë në mbi bën vezvese. Ama shejtani vjen me të bën vezvese tije, çka janë namaz. Pse se di se çfarë vlerë e madhe është namazi. Ose vjen me të bën vezvese tyje çka e të shkuën haç. Po jo veç tyje, po i ban vezvese një shtetit. Ha, çka obligohet të rifi me këshirë sa matematika, sa kanë fitu, sa s'kanë fitu, sa veta kanë shku, sa kanë më hargju, krejt. Për shka? Veç për mi u bon vezvese muslimanve për mos me shku me vizitu shtëpinë e Allahut. Po ti e ke vizitu këtë dunjojnë, shka për i tonë tyje, shka të mungon tyje me shku me vizitu dhe shtëpinë e Allahut. Po shka vizitoja, pëton, bo është pak ma i madhë, që hiç mos e ban jetë me shku në haqë. Veç shka vizitoj shtëpinë e Allahut, sikur shka ke shku e ke vizitue New York. Ha? Kja gjithi ma shumë pare për me shku të New York se sa në qabe. Ama të na, që na problemi? Pse janë bojë 1.000 euro, pse janë bojë 2.000 euro, pse janë bojë 7.000 euro? Po mirë, 7.000 euro. Për para, haxhi, sa lira kanë shku në haqë? 40 lira, po qështu? 40 lira. 40 lira, mi bo matematikë sot, sa bojnë? 40.000 euro. Që 1 lirë, 1.000 euro a mohamene. Dhe thot për para, haxhi akon ma i shtrenjtë se sa sot. A sot për me shku në haxh, duhet 7.000 euro. 7.000 euro se janë 7 lira. Halat dhe thot nuk a shtrejtu, ka me shku halat të shtrejtu, tere sa të mërinje, që shë akon për para. Po elhamdulillah, hoxhallarët e tonë, me dijen shka e kanë, edhe me tregtien që e kanë mësue, kanë arritën, dhe thot, biletat me ble lirë, hotelin me bo ma lirë, me nxjerë vizat ma lirë, edhe ja kanë bo pak ma lirë për shemë kujna, miljetit tonë. Ama për para akon shumë ashtrejnë. Sot dhe thot, lira është, elhamdulillah, 7 lira, se cili musliman dhe thot, shka mund të mi bo 7 lira, mund të me shkue haqë. E për këtë qështi dhe thot, nuk duhet mi pranue vezveset e shejtanit. Se shejtani s'ka që të rëshen. Armën ma të forë shka e ka vezvesen. A ki pa kër e kënuna kullu dhubra bin nas, melikin nas, ilahin nas, min shërril khannas. E ledhi ju ves viso, qaj i cili ban vezvese, ku fi sudurin nas në zemrat e njerëzve. Kujnë e ban vezvese, min el gjinnet i vën nas. Dhe thot, do vezvesit i bjen shejtani, do vezvesit i bjen njerëzit. Njerëzit non stop mirën me punë në haxhit. Jo, si vjetë kanë fitu qikaq, je kanë bot qikaq, jo, ku e di shka, pse po folë pa lidhje, pa i ditë këto organizime. Shko njëherë për vetë, këshire njëherë që shanë shtatje, masë një folë. Ama dikush hisë ka shku asë njëherë, kur ta posh, aja bo filozofi maj madhë, hakat me kadzue, po banë qështu, jesë po banë qështu. Këshire be vla për në tonë di, mu së mirë ti me punë qera. Po mu bon edhe 100.000 euro, ja vlen me shku me vizitu shtëpinë Allahut dhul xhelal. Pse? Se vizita e shtëpisë Allahut dhul xhelal nuk ka çmim. Nuk ka çmim këtë avlës. Inshallah Allahu na jep prej pasionisë hajrit për me harxhue në vendet e hajrit. Po ashtu, shka duhet shumë me pas rëndësi, a i ke pa na para se me shku e në haxh, e bojnë një tefterë. Filanit duhet me abli një tespi, këtina qetërit duhet me abli një segjate, atina qetërit një sahat, grujës një fistan, qikës duhet me abli do dolame, atina të vogli duhet me bli, qështu, e kina bona së pisapin, shka duhet me bli. Edhe kur shkojnë në haxhë gjë, vend se me hargjitën vaktin, të shku me bon të avaf, ja të bon saj, ja t'i bon ato i badetit shka duhet, kur ta pash haxhijën tonë, shkon në për qarëshia ti, pse se do të me ble të spit, do të me ble se gjadën, do të me ble fistanat, se kur thejet e shpia me bon, si ka ato, gotovo, hajde hopo,
mos hema në shpi. A qëllimi final çka është, ti mu pregadit se të shku me një vend, shka për me pastru shpirtin tanë. Shka ke me bleja gjë nuk ka me rëndësi. Shko ti vizitoje qabën, qire shka në tavafin, shka në saj. E për këtë qështje do thot, duhet na me pas parasysh këtë qështje që me mujt me shfrytëzue qabën ma shumë. Jo me shfrytëzue Mekën edhe Qarshien, po me shfrytëzue haremin edhe qëto ibadetet për të cilat ti ke shkua. A për fat keq, sidomos gjinia femrore, nuk e kanë gales që shka me bua haqin, po e ka gales që shka ka me ble. A ka me ble këta, s'ka me ble. Edhe kur vjen për më këthijet e mas, baloni s'ja merë tesha. Pse? Për atë rësujnë se 20 kila e ti merë baloni, jo 100 kila. Ku ta pasha i ka bojë 4 kufera, ato 4 kufera, mas ne du të mi pagu ekstra. S'ka kajri, i pagu në ekstra veç, mos me met hedijet atje. E dohet muslimani me di qëtë punë, se atë shku me bojë ibadet, jo me shku me ble hedije dhe me ble rruza dhe me ble gjonat të cilat ka këtu të na. Se edhe që të rruzat, edhe që se gjadja, më skujtot që i kanë rrisht në Mekë, i kanë morë pikinës. Edhe këtu të na ka qësi, sa dush, shka i kanë pru. Po blej këtu, musullat atje blej hiq, shko atë gjithë si zotninja pëtën, bani ibadetin të aman, knaqë me qabën, lej dhuratat, lej senet, pse se ma kryesore qka është, duhet me shku me bon ibadet atje. Inshallah Allahu dhul gjilal në i ban nasib. Qetra shka du të me pas parasysh o vlezën, jetë u shku në një vend shka krejt dunjoja ashtë ati. Krejt dunjoja. Kur tham krejt dunjoja, krejt. Me këshirë Arafatin ashtë sukur mini dunjoja. Ka haqileret e Amerikës, haqileret e Turkijës, haqileret e Gjermanijës, haqileret e Afrikës, haqileret e Indonezijës, Malizijës, krejt dunjoja. Shka të bjen ti në men, dhe thot ati ti i kje. Krejt. E ti, a i di krejt gjunë të kejt dunjojës? Nuk i di krejt gjunë të kejt dunjojës. Ama levizjet e krejt dhe njerëzve, po i din. E të besumu ala vejhi e khike, sadaka. Veç mi u busqesh dikujna, a sadaka. Ti kur të busqeshesh, nuk ka më rëndësi, aja është turk, a është arapa, shka është. Kur ta shef tyrën se i busqesh, e di se mirje. Ama kur të më rolesht, a vëtë, hiq pa i folë atina kur gjo, a e din se diçka nuk jenë mirë. Për këtë arsye, pra, jetë u shku në një vend, mu zatet me një dunjo. Let jenë tiparet e trupit tanë një muslimanit. Mi u busqesh da një kujna. Po ma se ne jetë u shku me një vend, shka ka da një invalid, ka da një ma i smut, ka da një ma plak se ti. Letë kalzote e kultura jote, a pëtën. A jo me shku, valla e kom pak mu shumë interesant. Unë e ka më hunë që do, shka të bëndë, të bëndë, kisi dojle deke, a pëtën mu e shumë interesant. Po jo be, do shme pas shpirt të muslimanit. Po mërë parasysh e ke pagu, a si ke pagu. A pe sheda një kanë se ka nevoj ma shumë se ti. Banë një të mirë. Pse sa Allah të gjitha e registron. Nuk ka më rëndësi parja. Nuk ka më rëndësi registrimi. Ashtë më rëndësi bashkëpunimi i jotë. Edhe elhamdulillah, tubimi ma i madhë, njerëzor ashtë haqi. Nuk ka asë një tubim ma të madhë se haqi. Ka plot u takimi ca shka banë. Stadioni ma i madhë në dunjo, sa më në të mizon? Sa izebe, bëlla betrush, ka të zonë të punë, një 100.000 a izebe? Qas, 100.000. Dhe thot, mas shumë ti, shka më ledhe, 100.000. E në haqë sa shkojnë 5 milion, 6 milion, 7 milion. A ka nda një këndë një, shka më ledhen 5 milion njerëzi me dalën për një vakë ketë në Arafat, s'ka. E po qysh mujnë me organizu që ta, po mujnë me organizu për atë rësjë se se cili shka shkon, mundohet mu bon modest, edhe mundohet mu bon bashkëpuntor, mundohet mi ka përci. Jo mi ngull kanë të thonë, jo, ka dalë që unë e kumë pagu, këtu du të me shkue me kërë, ose unë du të me shku këtu me helikopterë. Ja, që është shkojnë këtë dënjoj edhe a i shkojnë. A i ku ta pash ati do thot atë pasonikin matë madhë, edhe a i ka hip në autobus kur këtë dënjoj. Për shka, jo që s'ka mundësia i me shkue me helikopterë.
ka mundësi me shku me helikopter, për çka e kallzon atë modestien e vete, e kallzon atë insanllëkin e vet, e kallzon atë muslimanllëkin e vet, çka e ka mësuar. E për këtë arsye, do thot muslimani duhet më konë bashkëpunues kur do me shkue haxh. Po ashtu duhet do thot me bani pregaditje praktike. Qysh me bani pregaditje praktike? Në haxh ati, shumica e seneve dush me hecë në kom. Tavafin dush me hecë në kom. Sajin dush me hecë në kom. Në Arafat dush me dalë në kom. Në Mina me shku dush me shku në kom. Muzdelife me shku dush me shku në kom. E pra masi po desh ka me shku në kom, o hoq, sa kilometra për du të mi bo? Po vallaj ka dhe njëherë i ban 20 km, ka dhe njëherë 30 km. E ti hala para se me shkue, leje kërën të shpia. Dil pak hec, apëton. Mbleni par patikat mira, bani një konduksi, apëton, më konë ti fort, hala para se me shkue në haxh. Ama na shka bojna, na atërin dakikin e fundit, si shdrip na kërët zëna heq. A qështu ajo? Vazi ku shkuna gje, s'po muja, po s'po muri se s'ke ushtru të shpia. Ushtru njëherë të shpia, apëton. Banë një konduksi, pse se e të shkue në haxh. E ka më të dash shumë të thot konduksia. Ti mund është me bëllë me kolicë, ama nuk ka mirë me të ngarajnë ty dhe një kush me kolicë, sukur shka dush me hecën vetë. Se sukur shka e shkel kama jote, nuk ka kolica njësoj. E ashtë mirë kama jote me shkel ati, se cilën hap shka e ban ti në Bejtullah, të shkruhet ka një sevap. Hiq pa folë, kur gjohën, veç pëse e ke bon një hap, e kje sevapë. Pse sa veni i sevapë. Po qetra shka du shpërbon, duhet pi këtu, mi zgjidh do sofata, e di se ndoshta të hyp shtypja, merri ti sofatat e shtypjes, ose e di se ndoshta me shiqerin si e mirë, merri sofatat e shiqerit, po e di se kryja të dhem, merri dhe një sofat të kryjës, pi këtu hit i banë gati. Jo ma se kur shkoj shë vëllaj, doktori ku ashtë, pa i doktori një shpirt e ka, ku më qa mas për herë? E këshirë dhe thot, më mbështet veç të da një konë, se e kom pagu une, për shka se e ke pagu, për në madhe bota, e ke pagu, po ti nej gati vetë vetit. Po masën e qysh, mu bo hazër me morë da një papuqet mirë, da një papuqet shka nuk ta vret kamër, me morë da një tesh shka nuk tranohet shumë, të thot, mu pregaditën ti pi këtu. Po masën e qka, të thot, duhesh mu bon hazër, me bon pasoshin hazër, me bon dokumentacionin hazër, me bon slikat hazër, me shkrujtën në telefon, të thot, helbetë më të hupti e pasoshi, me shkrujt adresat, ku e kje hotelit Mekë, ku e kje hotelit Medine, qëfar numëri telefonit ka, u dhe heci jotë, me pregadit dësene, që helbetë edhe me u hupti, më së pas gale, pse me mujtë më gjetë për të një kanë, ose me ditë se me ka më taku, edhe pse njeri hupët në malë, pse s'ka ka me vetë, në qabë, qësh mund më hupë njeri, 5 milion njerë gjithë nga teje. Po cilën ta vetë, shkua në qabja, ka me të kazu, që e qabja që të ashtë. E shkotit të qabja, kur që është të qabja, pauza të jetë, bëda një shqiptar, qare s'ashtë. Njëherë njoni, o shqiptar, tha ku për dipe që jam shqiptar, po tha për njose në kryje, e pas ki pak si shtretë. Ashtu që njeri nuk mundët më hupë në qabe. Ku do që shkojsh, këtheu ka qabja, hinë më e në ati, pauza të jetë ndër një shqiptarë qare si ki. Edhe alhamdulillah shqiptarët e tonë, kanë bon jo e Leka, kanë bon jo e Shambia, i shkruan ati Macedonia, Kosovia, Shqipni, që ta po është i Kosovia, Shqipnia, Macedoni, foli ati na Shqip, drejtonaj, nëse ti e hupë. Për këtë arsye pra nuk mundët njeri më hupë ku ka njerëzi, po hupë njeri në malë, kur s'ki ka me vetë kërkam. Për këtë qështje, dhe thot mas për i herë, do shpëpo një pregaditje këti, mi shkruj do adresa, mi shkruj do numra, mi pas do sene, që më kanë ti u tokë, shka i thonë, këto Macedonë. E kur t'i bash krej që të punë, atëre i hi balonit edhe shkonë në Mekë. E në Mekë shka do të me bo, në ka zonë në Arafeti, inshallah. Bërë më Arafeti. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyuna Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Unë po I bashkangjitëm falendrimi që e cekjo edhe Molla Feridi, ti falendrojmë hatibin e kësaj xhamie, imamin dhe këshillin e xhamisë për këtë ligjërata, për këtë tubim apo tribun që njerëzit të cilët dojnë me shku apo që Allahu Gjelleshanu I ka zgjedh që ata të shkojnë në haç, të mësojnë disa gjëra, disa pika, disa sende të cilët Molla Feridi I ceki para përgatitjet e haxhiut, se çka duhet të bën haxhiu para se mu nis, I ceki edhe disa rregulla kur njeriu shkon atje në Mekë, se kështu kanë vepruar edhe ulemat dietarët. Kur ka ardhur një adhurim, shembull muaji I Ramazanit, I kanë cek meselat e Ramazanit. Kur ka ardhur haxhi, I kanë cek meselat e haxhit, që t'jenë më freskëta për njerëzit të cilët dojnë me bo atë adhurim apo atë ibadet. Andaj edhe Molla Metushi, I cili e ka bë këtë tubim apo këtë tribun, Allah e shpërbleft për ata të cilët e kanë ndërmend të shkojnë si vjet në haç, e padyshim se njeriu nuk mundet me shku pa e thirr I madhi Allah. Njeriu nuk shkon në ato vende nëse Allahu Gjelleshan nuk e thirr, sikurse I ceki edhe këto disa rregulla Molla Feridi, se njeriu në ato vende nuk shkon ai cili ka pozit, njeriu nuk shkon në ato vende ai cili ka fam, njeriu nuk shkon në ato vende ai cili ka parë, njeriu shkon në ato vende ai cili ka iman, ka besim, I beson Allahut dhe është I mbështet dhe e don atë vend. Allahu Gjelleshanu e ka bërë që në ato vende të bën këto obligime, se ndonjëherë ndoshta na vjen neve si vezvese, a thu vallë, pse Allahu e ka bërë haxhin me kon Mekë. Pa Allah është I cili e ka caktu, Allah është I cili I ka dallu disa vende nga vendet e tjera. Mekën dhe Medinën e ka dallu prej vendeve tjera. Allah e ka dallu haxhin që të bëhet në muajt e haxhit në ato vende, nuk e ka bërë në Ramazan apo jashtë Ramazanit, nuk e ka bërë me u bë haxhin në vende tjera, po çat vend që është 50 stepen, 60 stepen, çat vend Allahu Gjelleshanu e ka bë haxhi. E tash kur bëhet me një vend që Allah e ka dallu Mekën për vendeve tjera, edhe atë adhurim që Allah e ka dallu në muajt e shenjtë, që është Dhul Qa'da, Dhul Hijja, që bëhet në haxhin në ato muajt e shenjtë, andaj kjo tregon se ky adhurim, ky haxh është një vepër madhështore të Allahu Gjelleshanu, nuk është e thjesht. Hajt se pse me shku në ato vende mu zhagit, mu nxet, apo mu lodh, si e cekë edhe Molla Feridi, se ndoshta dush me shku 20 kilometra, dush me I bo 30 kilometra, djerë s'kan me dalë, në më thëmë pal nga trupi jot, ama kretë kjo është adhurim, është ibadet, e Allahu Gjelleshanu ka me ta pagu. Allahu subhanahu wa taala kur e urdhënoi Ibrahimin a.s. bashkë me te Ismailin ta rindërtojnë Qabën, se Qabën e ka ndërtu me laçet, ta rindërtojnë Qabën, I thanë ndërtoje Qabën, edhe thirri njerëzit u edhin fil nasi bil haxhi atuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Thirri njerëzit dhe kemi pasë që kanë marrë njerëzit në kam duke hec, e dikush ka marrë me deve, dikush ka marrë për para të ne kanë shku me autobus e kështu me radhë. Nga vendet e larta, në thonë, nga vendet, nga lloj vende kanë marrë dhe kanë mju përgjish thirrjes tonde. Por e pastaj Ibrahimi a.s. thot, pastaj e çka Allahu Gjelleshanu thot li yashhadu manafi'a lahum. Njerëzit të cilët shkojnë ato vende, çka duhet të bën? Allah e ka thirr, ka ardhur deri në Qabe, edhe është e bo haxhin, e shef Qabën, e shef Safën, Merva, andaj çka duhet me bën njeriu në këto vende? Li yashhadu manafi'a lahum. Allahu Gjalleshanu me këto adhurime don që njeriu që të dëshmon
dëshmon dhe të përfiton prej të mirave të haxhit. Haxhi ka shumë të mira. Nuk është se menafja në gjuhën arabe është përfitime të shumta, përfiton shumë. Nuk është menfa është një dobi e kije pi haxh. Ama Allahu xhaleshan thot, shkojni në haxh, bëjeni haxhin sepse do të përfitoni shumë, do të përfitojni edhe në dunjë, po do të përfitojni edhe ditën e Kiametit. Sepse udhimi në haxh nuk është një udhim sikurse udhimet e tjerë, po kjo udhim është udhim shpirtëror. Njeriu me shpirt e ndjen udhimin e haxhit. Me i thon haxhiut kur vjen në pe haxhit, haba haxhi na kallëzo se si kalove. Vallahi be, jam kënaq, ama s'di me kallëzu, ama jam kënaq. Pse se e përjeton. Ndoshta nuk din me kallëzu, ama e ka përjetu me shpirt. E kështu Allahu xhaleshanu e ka bën që haxhi njeriu ta përjeton të jetë një udhim shpirtëror, e jo vetëm të jetë një udhim fizik, vetëm se edhe autobusi shkon, edhe kerri shkon, po edhe ai ka dikush që shkojnë, ama Omer radiallahu anhu thotë shumë pak kthehen nga haxhi, shumë pak janë haxhiler, ka shumë udhëtar, ama pak haxhiler kthehen, kështu që ata që janë kthi si haxhi, ata kanë përfituar nga haxhi. E ne sot do të ndalemi, do të thonë disa përfitime se çka përfiton njeriu kur shkon atje. Se para përgatitet me llafërili i ceki, se duhet niyeti, duhet ihrami, duhet me shkuë tash rregullat e haxhit, njeriu para se me shkon duhet me ditë se çka duhet të bën, ku duhet me shku. Se ceki, domethënë tash edhe, domethënë prej pikave, llafërili se nuk bën tash me shku atë, hajde tash unë çka duhet me bë. Po dush me marr libër, dush me lexu, dush me ngu pak derse, në rregullat e haxhit janë disa pika, por njeriu pasi ta sosë haxhin çka fiton, se çka merr mësime prej haxhit. Këtu ne do të ndalemi me lejen e Allahut, di 3 pika do t'i cekim se çka fiton haxhiu i cili shkon haxh. A thu vallë vetëm u shlodh, a thu vallë ka hub kohë 25 ditë apo 30 ditë, a thu vallë vetëm i ka hub 7.000 euro, edhe kanë ratje zaif, se kur ka ardhur domethënë, ndoshta ushqimi si ka pëlqy, ka hec, është mundu, apo çka ka fitu nga udhimi i tij. Padyshim se haxhi është një nga shtyllat e Islamit, edhe është bë obligim vitin e 9 të Hijretit. Vitin e 9 të Hijretit, vitin e delegacioneve, ku pejgamberi alayhis salatu selam i ka priti njerëzit vitin e 9 që të vinë ta pranojnë Islamin. E çat vit pejgamberi alayhis salam shkon haxh, është bë obligim, e vitin e 10 shkon haxh, edhe pastaj mas haxhit disa muaj edhe vdes. Njeriu i cili shkon dhe i kryen këtë obligimin, këtë shtyllën e 5 të Islamit, ka shumë dobi. Një nga dobit është se haxhiu i cili shkon në ato vende e bën haxhin, përgatitet për me shku te Allahu xhaleshanu. Pse? Se momentin që njeriu e bën niyetin, çka do të thotë? Lebejk Allahumma lebejk. Para se me thon lebejk Allahumma lebejk, ai duhet me vesh çefinin. 2 tesha, 2 ihrama, 2 peshkira të bardha, duhet me vesh edhe me i thonë Allah të lebejk, Allahumma lebejk. Tu përgjigja, o Allah, tu përgjigja. Po të nënshtrohëm ti, po vite ti, o Allah, tim ke thirë, edhe one tash jam të ardhë, duke tu përgjigj thirrjes tonde, atë thirrje që Ibrahimi a.s. para sa viteve në ka thirë, e tash one po të përgjigjem. Po i përgjigjem qasoj thirrje, edhe duke thonë lebejk Allahumma, tu përgjigja, po të nënshtrohem ty o Allah. Ti neve na ke thirë, edhe one që kam ardhi para tyje, edhe tash ti që ato ditë që ka do të kalojsh, krejt jeta jote shkruhet sevap, edhe gjumin që ka e ban, edhe hajen pijen që ka e ban. Andaj për atë, haxhiu duhet të përgatitet apo të shfrytëzon ato ditë që ka është maksimalisht, e jo me i këshirat sahatin, se sahati ka me mbet edhe ku të kthejesh, ama ditën që ka ti je në haxh nuk kthejet ma jo ditë. Qatë sevapin që ka mund është me e bo që ato ditë kur je në haxh, apo numre ti nuk kthejet ma jo ditë. E ti dush me shfrytëzue ditët, e jo me ndet në hotel, e jo vetëm me hangre dhe me pi, e jo me i këshirë lusterat, e jo me i njef stubat,
por ti dush mu përgadit se ti I ke vesh 2 ihrama, e ke vesh qefinin, edhe I thu Allah të lebejk, Allahume lebejk. O Allah, të përgjigjem, se njeriu shikoni në dunjë, kur u thonë me një udhim, shembull, shkon udhim biznesi, udhim dunjoje, pushimi, çka bën? E le ndoshta familjen, e I le shtratin e vet, I le shtëpinë e vet, edhe shkon pushim. Por njeriu kur shkon numër ose në haxh, në këtë rast, kur shkon me bu haxhin, çka bën? E le dunjon komplet, e kalon familjen, e kalon shtëpinë, e kalon villën, I kalon fëmijët, I kalon krejt, edhe është dapi dunjos, edhe është shku të Allahu Gjellëshanu. është pregaditet që ai shkoje të Zoti. E kjo është dobia e parë e njeriut, që ai do të me ditë se momentin që I ka vesh ihramat, është pregadit për me shku të Allahu subhanahu wa taala. Se motoja e haxhiut, cëllë haxhin është lebejk Allahume lebejk. Tu përgjigja Allah, tu përgjigja. Shkon në Tavaf, shkon në Arafat, shkon Muzdelife, shkon Minë, I thu Allah të lebejk Allahume lebejk, lebejk Allahume. E tash kjo njeriu kur shkon dhe I thu Allah tu përgjigja, po të nështrohëm Allah, a thu val, duhet haxhiu me ju nështru Allahut vetëm për haxh, apo duhet me ju nështru Allahut edhe për adhurimet e tjera? A duhet ai vetëm I thonë Allahut lebejk Allahume lebejk, tu përgjigja Allah për haxh, ama lebejk Allahume o Allah tu përgjigja me namaz, tu përgjigja me agjërim, a duhet edhe këto me I pas parasysh haxhiut? Duhet me I pas parasysh. Se nuk ka mundësi haxhiu me shku në haxh edhe me nejt vetëm I bu ato tavafët, me shku në Arafat edhe me s'me fal namaz. Njeriu nga udhimi I tij në haxh duhet me ju nënshtru Allahu Gjellëshan në çdo aspekt, çdo adhurim. Edhe në halal, edhe me ju largu haramit. Allahu të ka urdhënu namaz, të ka urdhënu zeqat, të ka urdhënu Ramazan, të ka urdhënu me bo punë të mira, do thonë duhet me ju nënshtru Allahu Gjellëshan. Se I thu Allah të lebejk, Allahume lebejk. Edhe duhet me ndalu nga punë të këqija. E jo ti me shku atje edhe valla be unë kesh në Arafat, në Arafat asë një dua s'ke bo. Edhe ndoshta ke hin ndoshta edhe në haram, duke bo gjona ndalume. Andaj edhe ndalesave duhesh mi u thonë stop. E kështu ti përfiton nga haxhi, nga udhimi jot, se njeriu kur shkon duhet mi u nështru Allahu Gjellëshanu në çdo aspekt. E dyta, prej përfitimeve të haxhit, haxhiu përfiton duke përmend Allahun Gjellëshanu në ato vende, duke përmend Allahun shpesh. Sa Allahu Gjellëshanu në këtë ajetin kur I thot Ibrahimit a.s. thirrni njerëzit me ardhnë në haxh, që njerëzit të marrin mësime porosië, edhe pastaj vazhdon ajeti duke thonë wa yadhkur ismallahi alayh, për ta përmend Allahun Gjellëshan, për t'ja përmend emrin e Allahut. Se njeriu nga përfitimet e haxhit është edhe me përmend Allahun Gjellëshanu vazhdimisht. E jo vetëm me shku atje dhe me net si stub, se edhe autobusi shkon, edhe kere shkon, ama kur shkon njeriu në ato vende duhet me përmend Allahun vazhdimisht. Thelbi I adhurimit është përmendja Allahut Gjellëshanu. Thelbi I çdo adhurimit është me përmend Allahun Gjellëshanu. Për atë Allahu Gjellëshanu neve na thot në Kur'an duke thonë fe idha afattu min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ku ta sosni Arafatin, e keni sos Arafatin, e keni lënë mas veti, keni ardhur tash Muzdelife, andaj përmendë Allahun Gjellëshanu ku në Muzdelife, me përmendë Allahun Gjellëshanu. Pastaj Allahu Gjellëshanu thot fe idha qadaytum manasikakum, ku ta sosni haxhin komplet, fadhkurullaha, përmendni Allahun Gjellëshanu. Sa duhet me përmend? Sigurisht që I përmendni baballarët e juve, gjyshat e juve, sepse mushrikët apo para se të vjen Islami, arabat që kanë shku kanë bo haxh, se edhe para xhahiletit kanë bo haxh. Para se të vjen Islami, ka pas haxh. E ata kur e kanë sos haxhin,
e kanë përmend baballarët e vet, e keni pave ki fisi jon, këshirebe ki fis sa gjymert ka qenë, këshirebe ki baba ime dhe më thonë se çka ka vepru, e çka ka bo. Andaj Allahu xhalesha neve na mëson tash, thot kur ta sosni Arafatin, kur ta sosni haxhin, përmendni Allahun, sikurse që i përmendni baballarët e juve, bile edhe më shumë, bile edhe më shumë. Se njeriu kur del në Arafat, Allahu xhaleshanuhu ju thot melaqeve, shikoni robët e mi, kanë ardhë nga qoshi dunjos, edhe kërkojnë nga one istikfar, kërkojnë nga one xhennet, e kanë pa xhennetin, se kanë pa xhennetin, po ta kishin pa, do të kishin kërkuar alo më shumë. Atëherë Allahu xhaleshanuhu thot, ju jeni dëshmitar se unë atyre vakum bo nasib xhennetin. Edhe ju jeni dëshmitar se unë ata do t'i largoj nga xhehenemi. E thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, mos shumë ti çka Allahu xhaleshanuhu largon nga zjarri i xhenemit është ditën e Arafatit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e pyesin disa sahabe dhe i thonë, cili do të shpërblehet më shumë prej haxhilerëve? Cili ka sevap më shumë? Cili do të fiton më shumë nga haxhi? Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai që e përmend Allahun shumë, ai që e përmend Allahun shumë, ai do të fiton. Andaj çdo ibadet, mbajini mend, çdo ibadet që i bashkangjitet përmendja Allahun, duke përmend Allahun, ta din se çaj ibadet është më sevap, më i mirë te Allahu xhaleshanu. Edhe njeriu kur e bën haxhin, duhet vazhdimisht ta përmend Allahun subhanahu wa taala, sepse duke e përmend Allahun, kështu shpërblehet Allahu kështu shpërblehet haxhiu te Allahu subhanahu wa taala. Edhe e treta, haxhiu i cili shkon në haxh, çka fiton? Fiton falje, fiton xhennet. Çdo adhurim njeriu çka e bën dunjë, për çka e bën? Për xhennet. Pse falmi ne? Për xhennet. Pse kemi ardhur ne? Që Allah më na shkruaj sevap, se e cekë dhe mollaferidin sikur se është në xhihat në rrugën e Allahut. Pse ne japim zeqat? Pse ne agjërojmë? Këtë qëllimi i adhurimit është xhenneti. Edhe ne e bëjmë haxhin për të fituar falje te Allahu xhallahu, që Allah më na fal gjunat e tona. Se njeriu në xhennet hihet pa gjunahe. Se Allahu xhallahu në ditën e Kiametit, ku do të vinë njerëzit, edhe nuk ka mundësi me hije në xhennet nëse Allahu xhallahu nuk t'i ka fal gjunat e tuaja. Se në dunjë njeriu sa gjuna e bën, aq pika zeza i vulosën zemrën e tij. E kur të mbulohet zemra jote me mëkate, atëherë nuk nin lezetin e adhurimit. Ama kur shkon njeriu e fal namaz, agjiron, jep zeqat, bën punë të mira ja fshin gjunat. Edhe haxhi, një nga dobit është edhe t'i fshin mëkatet e tuaja. Pra të pejgamberi alayhi salatu wasalam, men hajja falam yarfuth wa lam yafsuk raja'a ka yawmin waladathu ummu. Kush e bën haxhin, duke mos fol fjalë të këqija, fjalë të ndyta, dhe duke mos punu punë të ndyta, punë të këqija, kthehet në vendlindje ashtu sikurse e ka lind nana e tij, nana e vet. E njeriu kur del ndonjë ka gjuna, s'ka gjuna. E kështu haxhiu i cili kthehet vendlindje, ai cili nuk bën ato rregullat të cilën i cekë mollaferidi, që duhet me konë vetëm për Allah në jeti, mos me konë për sy e faqe, edhe duhet me konë ashtu, duhet me bo haxhin ashtu se e ka bu pejgamberi alayhi salatu wassalam. E nëse që këto dikush të i ke në haxh, atëherë po Allahu xhaleshaun ta ban kabull, edhe kthehesh në vendlindje ashtu sikurse ke dalë në dynjë, do të thonë pa gjunahe. Po ashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot Amr ibn Asit, kur vjen ki sahabi me e pranu islamin, ja zgat dorën. Pejgamberi alayhis salam, pejgamberi ja zgat dorën për ta pranu islamin. Edhe ai në moment e tërheq dorën e tij. Pejgamberi asen dyqysh po habitet tash në këtë rast. Pse? Tash tha që ka me pranu islamin, tash po e tërheq dorën. Thot ja Resulullah, po du me pranu islamin me një kusht. Po çfarë kushti? Thot nëse Allahu xhaleshan mi fal gjunat e mia.
Shiko, nëse Allah mi falë mëkatet e mia, më falë. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, a nuk e din se Islami t'i fshin gjunahet e tuja? Njeriu kur e pranon Islamin, çka i ke bën në xahilet, para Islamit Allahu xhelleshan t'i ban zero. Pastaj thot hijreti çka ti ke bën nga Mekka në Medinë, Allahu xhelleshanu edhe atyre, va fal gjunahet. Po edhe haxhi t'i fshin gjunahet e tuja. Edhe haxhi t'i fshin gjunahet e tuja. Po ashtu thot pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith, tabi'u bain al-hajj wal-umrati fa innahuma yanfiyan al-faqr wadh-dhunub. Pasojeni apo bëni haxhin dhe umrën, sepse haxhi dhe umreja t'i fshin gjunahet e tuja dhe ta largon fukarallëkun tan, t'i fshin gjunahet dhe ta largon fukarallëkun tan, sikurse zjarri i cili e largon drishkun nga hekuri. Shikon, zjarri apo e kiselina që e largon drishkun nga hekuri, që ashtu haxhi dhe umreja t'i fshin gjunahet edhe ta largon fukarallëkun nga familja jote. Këto hadithe neve na japin me dije se haxhi është një adhurim madhështor. Haxhi t'i fshin gjunahet e tuja. E njeriu i cili shkon në haxh, kthehet pa gjunahe. E njeriu kur është pa gjunahe, atëherë shumë lehtë e ka me fitue razina Allahu xhelleshan, kënaqësinë Allahu xhelleshan. Shumë lehtë e ka me fitue me hi edhe në xhenetin e Allahut nëse ai vdes. Shembull, njeriu, e keni pa njeriu kur e ban haxhin, andaj duhet në këtë rast duhet me pas kujdes, se momentin që njeriu kthehet nga haxhi, duhet të ketë kujdes sepse e ka bën restart jetën e tij. E ka bën një refresh jetën e tij. Andaj është tash një jetë e re. Deri para haxhit ndoshta e ka një njeri tjetër. E mas haxhit, tash ti pa gjunohet, ti duhesh me pas kujdes se çka vepron. Nëse Allahu xhelleshanu haxhiut mas haxhit ja mundson të bën punë vepra, punë të mira, atëherë është një shenjë, kanë thonë ulemat, që Allah ja ka pranuar haxhin. Ama nëse haxhiu vjen edhe kthehet edhe prap gjunat stan rodello, prap ato kongën e vjetër e vazhdon, atëherë vallahi haxhi i tij është një pikë pyetje. Por haxhiu i cili shkon në haxh, edhe nëse kthehet pa gjunahe, atëherë ki duhet me ndryshu jetën e vet. Duhet me vazhdu me punë të mira. Duhet me i gra namazit, mos me lë namaz, duhet me u largu gjunave, mëkateve, sepse këto janë sinjale apo këto janë sebepe që ti Allahu xhelleshan ta ka bu. Sikur se njeriu, e keni pa njeriu kur hyn në banjo edhe lahat. Kur del nga banjoja, se e ka hekat llomin atë plunin që e ka pas. E kur del nga banjoja çka bën? Mundohet mos me prek ujë, se u ka fshin, u ka terë me peshkir. Edhe mundohet që me hik mos me rol në xham, te ploçkët, se atë këtë më mbështet, sepse e ka fshi trupin nga papastërtia. Edhe kështu njeriu kur e bën haxhin, duhet të mundohet mos me bë punë të këqija. E nëse ai vazhdon, duke i shtu të mirat, që është një sinjal apo një sebeb që Allahu xhelleshan t'i ka pranuar, atëherë ti nëse e ki këtë punë që ka mundsuar Allahu të punosh punë të mira, falendroj Allahun vazhdo. Ama nëse je diçka tjetër apo vazhdon me gjuna, atëherë duhet më u pendu, sepse dunjo njeriu punon, por nuk ka llogari, kurse ditën e Kiametit njeriu llogaritet edhe nuk ka punë. E Allahu xhelleshan në hadithin kutsi neve na thot: ja ibadi, o ju robët e mi, këto janë veprat e tuja. Ke punu punë të mira, falendroj Allahun. Ke punu punë të këqija, andaj mos e akuzo askan tjetër përpas vetës së vet. Andaj ne lutim Allahun xhelleshanuhu që ata të cilët shkojnë haxh, Allahu xhelleshanuhu t'u afshin gjunat e tyre. Lutim Allahun xhelleshanuhu, Allahu t'u aleton haxhilërve në rrugën e tyre,
ty jep shëndet fillimisht, e inshallah i kryin obligimet ashtu sikur se na ka kallëzu pejgamberi alayhi salatu wassalam, sepse momentin që ti e pastrove niyetin, momentin që ti i ban haxhiu obligimet e haxhit, ashtu sikur se na ka kallëzu apo na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam, pa dyshim se nuk ka sevap tjetër përpas xhennetit, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe fjalët e mia të fundit janë wa akhi dawana alhamdulillahi rabbil alamin.